miq të dashur, po takohemi edhe këtë javë në rubrikën Ecje në për Prishtinë. Me mua këtu pranë është zotri Bajram Curi, i cili është zyrtari i adresave në drejtorinë e urbanizmit në komunën e Prishtinës. Me zotin Curi do të diskutojmë për emërimin e rrugëve në kryeqytet. Aktualisht jemi në lagjën Kalabria. Zoti Curi, si emërtohet kjo rrugë dhe kur i është vendosur emri? Po, jemi në lagjën Kalabri, jemi në rrugën Ali Vitija. Kjo rrugë është rrugë e ri. Me vendim të kuvendit komunës në të datës 29 shtator 2015, kjo rrugë është emërtu me këtë emër. Kjo emër është propozuar nga Komisioni për emërtimin e rrugëve. Komisioni ngritur, ka qenë i trupë ngritur nga kuvendit komunës, cila ka dhënë propozimet për se cilën rrugë, komunën e Prishtinës dhe kjo rrugë është propozuar me emrin e dëshmorit Ali Vitija dhe sot gjithë banorët cilët dalin në këtë rrugë i mbajnë këtë adresë. Lagja Kalabria ka disa vite që është krijuar. Ka qenë emërtuar më herët apo është emri parë i dëshmorit Ali Vitija i cili është vendosur kësaj rruge? Kjo rrugë është emërtuar për herë të parë. Ndërsa momenti kur i kemi formuar adresat për këtë rrugë, konkretisht për lokalet, qoftë edhe banesat në këtë rrugë, kem vret një, si me thani, ndryshim që kanë ndodhë, por jo për fajin e komunës në këtë rast, por për fajin asaj që nuk ka pas adresë më herët. Kanë vendosur vetëm emrat e rrugëve, apo tashmë sfundi edhe numrat, se po i shohim disa këtu në këtë rrugisë, që tashmë ndërtesat i kanë numrat e tyre? Pa. Krahas numrave, krahas emërtimit të rrugëve që sinjalizimit tyre dohet me tabela për se cilën rrugë, Komuna Prishtinës ka fillu dhe është duke vazhdu projektin e kompletimit të adreseve dhe me numra. Për se cilën hymje qoftë banesës, qoftë lokaleve tja. Sa rrugë kanë qenë të pa emruara në Komunën e Prishtinës? Komuna Prishtinës, kur ka fillu komisioni punën, do të ka pas të identifikuar në bitë 2100 rrugë dhe rrëdhë 600 rrugë kanë qenë të emërtume nga komisionet e mëhershme. Ndërsa, këj komisioni ka plëcu listën me rrëdhë 1500 rrugë, emrat tjelë për rrugë gjeshësi. Lagjën Ulpiana, po në kryeqytet, në rrugën Kosta Novakovic. Por duket se tabela është larguar ndoshta nga vetë banorët e kësaj lagjeje. Zoti Curi, pse është vendosur emri Kosta Novakovic? Kush ka qenë Kosta Novakovic? Dhe a ka qenë serb? Për gjithë qytetarët që ndoshta tua sqarosh se kush ka qenë? Emri Kosta Novakovic ka qenë i propozuar dhe i vendosur në Prishtinë qysh në vitet e para mas rrugë. Kosta Novakovic ka qenë në rrugë tjetër në qendër, por tani komisioni i fundi që ishte për emërtimin e rrugëve i jep propozimin për kuvend komunës që ajo rrugë të emërtohet me emrin e veprimtarit Tukshin Hoti, dërsa Kosta Novakovic, ky emër, vendoset në këtë rrugë, në Ulpianë, dhe tani kjo rrugë bërë këtë emër. Pra, këta qytetarë janë të adresuar me këtë emër. Kosta Novakovic, po, ka qenë serb, ka qenë i aktivitetit ti kryesisht në zhvillu në gjatë luftarë balkanike dhe në luftën e parë botërore,
ka qenë pjesëmarë ushtari mobilizuar në atë kohë në betejat që i kanë bërë serb gjatë pushtimit të trojëve shqiptare në gjatë luftrave ballkanike dhe ka qenë autori shumë shkrimeve që mbrojtje qeshjes shqiptare dhe denoncimin që e ka bërë për dhunën genocidin e ushtrisë serbe ndaj popullatës papafaqe shqiptare në kohë. Dhe Kosta Novaković ka qenë vetë serb. Vetë serb. Rugica tjera të krye qytetit që janë të emruara me emra serbësh, ndoshta veprimtar apo kushdo që janë, pasi komisioni ndoshta veti ka vendosur, i caktuar nga vet kuvendi komunal i Prishtinës. Po, nuk ka qenë ideja në komision që të jetë serbë apo diçka tjetër, po qëllimi i vendosës pjemni ka qenë sepse Kosta Novaković, qoftë Dimitrije Tusović, qoftë Radovan Zoković, kanë qenë njerëz që kanë bërë të vlerat humanizmit, do të kanë qenë, si më thënë, luftetar për kashi padresive që ju kanë bërë popullit shqiptar dhe kanë mbrojtë qeshjen shqiptare në shkrimet e tij. Dhe komisioni ka marrë parasysh këto vlera të tyre të humanizmit dhe i ka propozuar dhe i ka vendosur kuvendi i komunës. Zyrtarin e adresave të komunës së Prishtinës zotin Bajram Curi, jemi në rrugën e cila emrohet Bajram Curi në lagjën Arbria në krye qytet. Zoti Curi? Po, asocion emrin e erojt kombëtar Bajram Curi. Ky emër ka qenë vendosur nga komisionet të mëhershëm, pa vendimi i fundit ka gjetur. Prishtina, sikur që edhe herën e fundit, por edhe hera të tjera gjithmonë ka ditë me nderu herojt dhe dëshmorë të ato. Do të thotë ky emër ka qenë i vendosur para se juve të jeni pjesë. Po. Ky emër ka qenë në ditët e para të mbasfurtës do të vendosur. Zoti Cura, mundesh lutem na tregosh se cila është rëndësia e adresimit të lagjeve, adresimit në kryeqytet, do të thotë vendosja ose e numrave në përdyert e bizneseve, shtëpive, pastaj emërimi rrugicave i rrugëve në kryeqytet. Po, si çdo ku në botën e civilizume, dhe Kosova e ka pa të udhët dhe shumë të arsyshme dhe shumë të domosdoshme që ketë sistemin unik dhe të reguluar mirë sistemin e ri të adresave. Ky sistem është në fazën e fundit të kompletimit saj në nivel vendi. Po edhe komuna Prishtinës i ka paq sa edhe komuna tjera i kanë dhënë rëndësi këtij projekti dhe janë ty punu intensivisht. Adresa është, si më thonë, ABC-ja e zhvillimit të një shoqërie.